Gjdo humbi është shgënjyse, akoma më shumë mënyra se si humbëm në ka shgënjyre më shumë, arsye sepse kundështari pa tjetër nuk dhe të ja eqë meritat, sepse e kisha parasysh që dhe ishte ajo mënyrë loje Vllaznis, duke luajtur gjatë gjithë kohës të mbrapa, në goditi dy herë, sigurisht, sidomos golit dytë që ishte në momentin tonë më të mirë për të përmbysur rezultatin, por nuk është shfrytzuam golin e dytë dhe kjo është arsye që jam shumë i zgjënjur. Po ishin planet e Kuksi me këtë humbje? Ja, normal, po të ishte fitore dhe ishte shumë bukur, por në lehtësoni fakti sepse të gjitha skuadrat janë diferencat janë shumë me një pikë, me dy pikë dhe nuk jemi jashtë objektiva. Pra, kampionati duket sikur tani po fillon. Ja, para punës unë nga ato trajner që kam marrë me një kontratë, sigurisht unë në qofë se Kuksin do dali jashtë objektivave, kupto, unë nuk e lejoj vetës që të vazhdoj, e kam vetë të natyrën, nuk i bëm barë klubit, por thash, ne jemi javën e gjashtë, jemi gjithë skuadrat, një pikë, një pikë diferenca, jemi në luftë, ako më shumë kemi skuadrat të mirë që edhe sot të regoj vlera, pamërësisht mënyrës e si erdi umbja. Pëndyrëpse.